Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha priti në një takim nën kryetarin e Komitetit për Punët e Jashtme në Kongresin Amerikan, Eliot Engel, i cili shoqërohet nga personaliteti i njohur shqiptaro-amerikan, Harry Bayraktari dhe ambasadori amerikan Donald Lu. Zoti Basha e falenderoi Kongresmenin Engel për kontributin e vyer që ka dhënë për Shqipërinë dhe Kosovën, si dhe angazhimin e përhershëm për demokracinë në Shqipëri. Në njoftimin e shpërndar për mediat nga Selia Blu, thuhet se Kongresmeni Engel vlersoi kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha për rolin në procesin e ndryshimeve kushtetuese, si edhe sinjalin pozitiv që vullneti politik i jep për integrimin evropian të vendit. Ndërsa kryetari i opozitës Lulzim Basha ka theksuar se Partia Demokratike vazhdon të jap kontributin e saj në plotësimin e kuadrit ligjor të reformës në drejtësi, i cili sipas tij nuk mund dhe nuk duhet të shkel përcaktimet kushtetuese të miratuara me konsensus më 22 korri. Në takimin me kongresmenin amerikan, kryeopozitari Basha ka ngritur edhe shqetësimin për zgjedhjet e lira dhe të ndershme, si edhe për nivelin e krimit dhe korrupsionit. Duke ju referuar zgjedhjeve në Dibër, kreu i demokratëve theksoi se ka një forcim të lidhjeve të krimit me politikën që po shihet në këto zgjedhje. Në këtë kuadër, zoti Basha ndau me nën kryetarin e Komitetit për Punët e Jashtme në Kongresin Amerikan, Eliot Engel, shqetësimin për zbatimin e plot të ligjit të dekriminalizimit dhe ndarjen e politikës nga krimi.